Në vazhën e takimeve realisht që kemi pas, kryetari e ka fillu takimin e parë dhe ne sot kemi diskutu modalitetet dhe temat që Zoti Hoti, tashi kryetari grupit parlamentar LDK-s dhe udhëheqësi ekipit e ekspertëve do t'i diskuton me përfaqësues të lëvizjeve vendosja. Natyrisht ne përfaqësojmë atje me koalicion, do t'jetë formati 1+2, praktikisht do të përfshijnë ekspertë LDK-s, AKR-s dhe të alternative sipas nevojës, në mënyrë që çojmë politikat sektoriale për afrimin, sepse ne përfaqësojmë dy ideologji të ndryshme dhe programi i LDK-s është ndërtuar mbi bazë qendrës djathtë, politikave qendrës djathtë dhe Partive Popullore Evropiane, që ne kemi pas partner dhe sponsorin kryesor CDU në këtë rast, ndërsa ata kanë punuar me SPD-n dhe me grupet majta dhe programin e kanë ndërtuar mbi këtë parim. Besoj shumë shpejt që nën monitorimin e plot dhe kujdesin e veçantë kryetarit ton, biseda në tarmen do të fokusohen në parafrimin e këture politikave dhe ma vonë, tema që është apo binari i dytë i bisedave do të jetë i fokusum nivel liderve dhe do të diskutohen gjitha ato çështje që janë interes për bashkët për t'i dhënë vendit institucione sa ma shpejt. Bashkën punë tash për qeverisë o çështje që do diskutohet më vonë. Punon tema që mund për afrohemi. Temat dhe çështjet që kanë rëndësi të veçantë natyrisht që ne bisedojmë brenda, po përderisa janë biseda të mbrëmshme, janë të mbrëmshme në trajtojmë si tilla. Kur vjen koha do të bëni dëshmitar ju vet. Gjitha çështjeve që janë diskutuar dhe gjitha çështjeve që do të jenë çështje tretmani tonë natyrisht që janë shumë çështje që do të sqarohen. Do të qarohen deri në pikën e fundit dhe kjo është proces që ne veç sa kemi fillu. Faleminderit shumë.